Jemi tani në rubrikën opinion, mua në studio është deputetja e Partisë Demokratike, zonja Albana Vokshi. Zonja Vokshi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Pas shumë kohësh u kthyet në seancë ditën e sotme, një seancë me shumë tensione, që në fakt është shtyrë për në orën 18 ditës së sotme. A pritej një seancë e tillë? Si kishit parashikuar seancën për sot? Në fakt, arsyeja e vetme e pranisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe të opozitës në përgjithësi në seancën e sotme ishte dekreti i presidentit. Dekreti i presidentit i cili kishte kthyer ligjin për buxhetin e vitit 2019 në mënyrë që të akomodoheshin kërkesat e studentëve. Pra, në një farë mënyrë presidenti i Republikës e bëri detyrën e tij, i dha mundësi pra qeverisë, majorancës, por edhe opozitës për të marrë pjesë në sistemimin dhe në akomodimin e gjitha kërkesave të studentëve. Për aq kohë sa Kryeministri ka 15 ditë që thot po, neve mund t'i akomodojmë, ne jemi gati që t'i bëjmë gjitha kërkesat, madje edhe më shumë se kaq. Por fakti është që nëse kërkohet rritja e buxhetit dhe nuk ndryshohet buxheti, atëherë si do t'i bësh? Atëherë është thjesht një mashtrim i radhës? Dhe kjo është arsyeja që neve sot vendosëm që neve të shkojmë dhe të prezantojmë edhe alternativën tonë se si mund të zgjidhen të gjitha kërkesat e studentëve, cila është mënyra e duhur sipas opozitës për të trajtuar dhe për të alokuar fonde, për të bërë amendimet, për të rrëzuar ligjin. Pra kishim një platformë tonën që do ta prezantonim, kishim ardhur të gjithë të përgatitur për fjalime. Kemi ardhur të përgatitur të gjithë me fjalime, me dokumenta, me fakte, për të folur. Ishim atje për të folur. Po ç'e ndodhi? Si gjithmonë, është kryeministri i cili tensionon situatën. Fjalia e parë e kryeministrit ishte ashtu sikurse ai e ka zakon, ajo arroganca e tejskashme, paftyrshmëria e tij, fyerja ndaj kudo që ka përpara. Po kishte edhe vezë të pranishme në seancë apo jo? Është minimumi që mund t'i bëhet një kryeministri. Minimumi në seancë. Deputetët u kontrolluan? Ku e keni parë juve që deputetët kontrollohen? Ka patur momente kur ka patur tensione, kur ka patur raste të pashme që i është qelluar zgoditur me vezë, më pas janë kontrolluar deputetët? Neve ndjekim një procedurë të caktuar. Me thënë, skanohen çantat, kalojmë tek skaneri. Të gjithë, sigurisht që të gjithë kaluam, po çfarë rëndësie ka kjo? Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Veza ishte thjesht një reagim ndaj asaj çka kryeministri ndaj fjalorit të tij, ndaj mënyrës se si ai tenton që të fyej të poshtëroj studentët, fermerët, qytetarët, studentët, deputetët. Çdo që i del përpara, burr, grua, nuk ka rëndësi, po realisht është përballë ti në një sallë parlamenti që duhet jetë aula e demokracisë, atje ku bëhen ligje, ku vendosen në një farë mënyrë fatet e gjithë qytetarëve shqiptar, si mundet një kryeministër të vijë dhe ta përdhosi në atë mënyrë? Juve nëse ju do ishit në vendin tim, se unë jam në rrjesh të parë, është realisht ka momente që është e vështirë që të durosh atë lloj gjuhe dhe atë lloj poshtërimi që ai ju bën të gjithë njerëzve. Fjalori i tij është një fjalor rrugaçe. Dhe minimumi që mund t'i bëhet një fjalori të tillë rrugaçe, mënyrës se si ai fyen i poshtëron të gjithë pa përjashtim, dhe mënyrës se si e sjell për 15 ditë me radhë dhe me studentët, që i ka tallur në mënyrë sistematike, 24 orë duke u tallur. Minimumi që mund t'i bëhet këtij kryeministri është veza, është një shenjë reagimi ndaj gjuhës, ndaj poshtërimit, ndaj fyerjes, ndaj mënyrës se si ai ka tentuar që të trajtojë këtë çështjen e studentëve për kapital të tij politik. Po që në fundit ne kemi parë që studentët në pak sekonda apo në pak minuta ja kanë çmontuar të gjithë propagandën. E kanë bërë Edi Ramën që të dalit, domethënë, ashtu zhveshur siç është ai në të vërtetë, një njeri pa autoritet, i pa respektuar, i pa ditur.
Do me thënë të pa kompleksuar, të shkëlqyer, të talentuar, ato kanë ditur që të tregojnë kush është Edi Rama i vërtet. Pas shumë muajsh ju rikthyet sot në seancë plenare, kishte marrë madhe për të qenë poltronat e Kuvendit, sepse është edhe vendi ku duhet ishit apo jo. Atje nuk ka asgjë për të marrë madhe, sepse opozita nuk bëhet vetëm në parlament. Opozita ka shumë forma që mund bëhet në komisione, jashtë komisioneve, në seance, bëhet në terren dhe pjesën më të madhe të kësaj kohe që neve nuk kemi qenë në seancat plenare, por kemi pasur një aktivitet opozitar, mund them edhe shumë intensiv, kemi pasur takime të vazhdueshme në të gjitha degët, kemi bërë zgjedhje në të gjitha degët, kemi shpjeguar çfarë po ndodh, pse është arsyeja, cila është arsyeja që Partia Demokratike në këtë muaj është jashtë parlamentit, cila është marrëdhënia e Partisë Demokratike, çfarë kërkon Partia Demokratike nga majoranca në mënyrë që neve të ktheheshim. Pra ne kemi bërë denoncime të vazhdueshme, nuk kemi rreshtur qoftë edhe një ditë të vetme pa denoncuar skandalet e një pas njëshme të kësaj qeverie. Pra, është aktivitet opozitar intensiv i vazhdueshëm. Nuk do të thot vetëm një seancë plenare dhe aty fillon dhe aty mbaron. Si do t'jetë marrëdhënia me parlamentin nga janari e pas? Ka një... Arsyeja e vetme që neve kemi qenë sot në parlament ishin studentët. Ishte mbështetja me të gjitha format, me të gjitha mënyrat, ashtu sikurse ne premtuan që ditën e parë mbështetje me të gjitha mjetet, por edhe me rrugën institucionale studentëve. Kjo është arsyeja që neve jemi sot në parlament për të diskutuar buxhetit, për të dhënë alternativën tonë, për të diskutuar të gjitha problematikat, pse kanë ardhur problematikat dhe si ato mund të tejkalohen. Nesër përsëri ne do jemi në parlament dhe arsyeja vetme pse do jemi nesër në parlament janë ndryshimet kushtetuese për vettingun e politikanëve, që është një propozim i Partisë Demokratike. Për fat të mirë edhe Komisioni i Venecias i ka hapur rrugë duke i dhënë të drejtë në kërkesën e saj Partisë Demokratike, duke i dhënë shansin që politika një herë mirë të shkëputet nga krime. Pra, në të dyja rastet, Partia Demokratike nuk ishte se si të mos ishte në parlament. Nuk është çështje mandatesh. Nuk ka të bëj fare me mandatin e askujt. Qoftë çdo aktivitet parlamentar, çdo mbledhje, çdo deputeti i konsiderohet aktivitet parlamentar. Pra, ato punët që jo u dojsh mandati, jo su dojsh mandati, janë thjesht për të hedhur, do me thënë, hi në gjithë veprimin opozitar të Partisë Demokratike për arsyeën e vërtet pse sot neve jemi aty. I kemi mbështetur që ditën e parë do vazhdojmë të mbështesim. Studentët janë fëmijët tanë. E çfarë mund të bëjmë neve më shumë se sa mund të bëjmë për fëmijët tanë? Tek studentët, po si është situata tani brenda në Kuvend? Ka deputet Partisë Demokratike që qëndrojnë aty apo jo të opozitës? Brenda sa? Pas kontestimeve të shumta, 5 herë ndërprerje të seancës plenare ditën e sotme dhe çfarë parashikohet për në orën 18? Në fakt është një drejtim krejt jo profesional i seancës dhe i parlamentit nga kryetari zoti Ruçi, pasi në mënyrë të vazhdueshme shkel rregulloren e Kuvendit. Ka kërkuar zoti Spaho e ka kërkuar fjalën në mënyrë sistematike që në nisjet të tip për procedurë. Fjala për procedurë jepet me një herë. Dhe deri në fund të seancës, pavarësisht se e mbylli disa herë seancën për ta rihapur, Gramoz Ruçi i ka refuzuar të drejtën e fjalës për procedurë kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotit Spaho. Pavarësisht se kemi kërkuar për të shprehur qëndrimin e Partisë Demokratike ndaj fyerjeve që Edi Rama i bëri zotit Sali Berisha dhe deputetëve të tjerë, madje neve kemi bërë edhe një kërkesë me shkrim, e cila u refuzuar që të diskutojë edhe në mbledhjen e byros dhe jo byros së partisë, sikurse e tha Gramoz Ruçi. Pra, ka shkelje të rregullores. Ato po mundohen që të censurojnë, të mbyllin gojën në opozitës në të gjitha rastet, në të gjitha mënyrat, por nuk është kjo mënyra. Nuk mund të shkelësh në mënyrë të vazhdueshme rregulloren, sepse do t'i heqësh fjalën opozitës.
Kemi vazhduar që të rrim edhe mbasi e mbylli Gramoz Ruçi seancën për të lajmëruar për të hapur në orën 6. Nuk jam në dieni nëse tani ende vazhdojnë të jenë deputet të Partisë Demokratike brenda sallës së seancave, por në orën 6 të gjithë neve do jemi përsëri në sallën e seancave për të vazhduar diskutimin për buxhetin e vitit 2019 dhe për të diskutuar për problemet e arsimit, për të diskutuar për shkaqet që kanë ngritur protestën e studentëve, për të diskutuar madje pse jo edhe për të famshmin pakt për universitetin që së që tjetërve se një mashtrim i radhës i Edi Ramës. I kemi protestës studentëve, në fakt mbrinë edhe pushimet për ta, edhe pse auditorët janë bosh, tashmë kanë paralajmëruar se përsëri do të vijojnë në janar, po marrëdhënia e Partisë Demokratike me këtë protestë të studentëve, cila do jetë? Marrëdhënia ka qenë konstante. Ne kemi mbështetur protestën që është ditën e parë. E kemi mbështetur. Nuk kanë lejuar që ta afrohen apo jo? Nuk kanë dashur ta politizojnë duke mos pasur besim kështu as ke Partia Demokratike e Studentëve. Atëherë, është diçka, mënyra apo rrjedha e protestës ka patur ciklin e saj. Mund të them që në fillimet e saj kishte shumë grupe të cilat donin që ta përveçonin, të cilat bënin protagonizmin vetëm që të kishin interesat të tyre personale. Këtu dua të përmend si të Partisë Socialiste, si marksistët e futur aty të cilët përzinin, ju e mbani mend, kanë përzon edhe figura të shquara, kanë përzon edhe banorët e Astirit, të cilët u lutën më pas dhe u pranuan në gjirin e tyre, sepse në fundit vërtet studentët kanë nisur një protestë fantastike, e cila realisht tek të gjithë ne, besoj edhe tek ju, ka sjell një emocion që neve nuk e kishim provuar për shumë vite. Por është një protestë që në fakt i ka përcent kufijt e thjesht 8 kërkesave që kanë studentët, sepse nëse studentët nuk mund të përballojnë arsimimin e tyre për shkak të tarifave të shumë të larta, kjo na çon që një shumica e familjeve në Shqipëri nuk kanë mundësi ekonomike për shkak të varfërisë, për shkak të papunësisë, për shkak të neglizhencës, për shkak të korrupsionit shumë të lartë të kësaj qeverie. Dhe nëse ke korrupsion, ke shkelje të drejtave. Dhe nëse ke korrupsion, ke shkelje të drejtës edhe për arsimim, që është një drejtë kushtetuese. Dhe shteti vetëm duhet të shërbej qytetarëve, të shërbej nxënësve dhe studentëve për t'ia siguruar këtë drejtë kushtetuese. Të gjithëve pa përjashtim, si atyre të cilëve familja mund t'ia sigurojë, ashtu edhe atyre të cilëve familja nuk ka mundësi ekonomike, ndaj shteti. Por kjo qeveri çka bër në 5 vite? Dhe pas miratimit të ligjit të arsimit lartë, që në fakt është thelbi, shkaku i cili ka krijuar këto pasoja që neve i shohim në arsimin e lartë, një pjesë të cilave edhe studentët i kanë rrishtuar në formën e 8 kërkesave, por në fundit është vetëm një. Në fundit e gjitha kjo duhet të përmbledhet në rrëzimin e ligjit të arsimit lartë, abrogimin e ligjit të arsimit lartë. Kur unë them që e kemi mbështetur që ditën e parë, shpirtërisht neve kemi qenë që ditën e parë me ta. Të gjithë simpatizantët e antarët e Partisë Demokratike kanë qenë me ta, sepse ne kemi fëmijë. Fëmijët tanë kanë qenë në protestë. Kush është ai që mund të përzor nipin besën time që shkojnë e protestojnë sepse dhe atyre ju mohohen të drejta, sepse dhe ata nuk kanë kushtet e duhura për të mësuar, sepse dhe ata nuk kanë biblioteka, nuk kanë laboratore. Pra, të gjithë simpatizantët e Partisë Demokratike, të gjithë antarët e Partisë Demokratike kanë qenë atje. Por neve kemi qenë, ju kujtohet edhe javën që shkoi, Partia Demokratike, disa deputet Partisë Demokratike edhe të Partisë Socialiste, edhe të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, kanë qenë në seancë plenare për të treguar qëndrimin pro të gjithë kërkesave të studentëve dhe mënyrën se si neve i jepni alternativën tonë për të zgjidhur këto kërkesa të studentëve. Do vazhdojmë t'i mbështesim, jemi aty për t'i mbështetur. Do vazhdojmë t'i mbështesim në të gjitha rrugët, në të gjitha mënyrat, qoftë në rrugë,
qoftë në mënyrë institucionale. Gjithsesi, me sa duket kjo është një luftë kokëforcie, nëse mund ta quajmë kështu në thonjza, qoftë nga ana e kryeministrit që e kërkon me ngulm dialogun për këto 8 kërkesa, po ashtu edhe nga ana e studentëve që nuk pranojnë dialogun. Me fundit ishte bashkëbisedimi që pati kryeministri ditën e djeshme në Vlorë me disa prej studentëve, u folën hapur studentët, por gjithsesi duket se gjithçka ka kaluar tani vetëm te kryeministri. Nuk kemi më prononcime nga ana e ministres së arsimit të zonjës Nikolla, qoftë edhe për të bërë thirrje për dialog. Ishin vetëm ditët e para, si e shihni këtë tërheqje, le të themi kështu, të zonjës Nikolla? Sepse në fakt zonja Nikolla, pra ministrja Nikolla, nuk është arsyeja. Nuk është Edi Rama ai që i ka shkaktuar të gjitha çdo kërkesë që kishin studentët nuk lidhej me emrin e ministres. Çdo kërkesë që që studentët kishin nuk lidhet vetëm me një ministri. Pra ministrja Nikolla është e pafuqishme për të reaguar, edhe sikur të doj, pavarësisht se unë dyshoj nëse ajo do që të reagoj, sepse te reagimi i parë i zonjës Nikolla nuk ishte ai i duhuri. Menjëherë mbas fyrjes i bëri kryeministri studentëve, duke i thënë që për atë angelës neve do harxojmë taksat tona etj. Menjëherë te reagimi i zonjës Nikolla ishte që duan studentët, ne do vazhdojmë reformat, pavarësisht se reforma e arsimit të lartë është shkaku i të gjitha pasojave të cilat rrjeshtohen në formën e 8 kërkesave. Por në fundit nuk është ministrja Nikolla, është Edi Rama shkaktari kryesor. Pra, kemi pse merremi me gjëra anësore dhe studentët mos fundin pas disa ditësh e kuptuan që për çfarë do merren me ministrin Nikolla që në fund të fundit është ai që e urdhëron dhe është e pagoj, e paaft në të gjitha mënyrat për të reaguar, kur është kryeministri Rama shkaktari i vetëm dhe i vërtet i të gjitha pasojave të cilat po vuajnë studentët shqiptar sot. Ndaj kjo është arsyeja që pavarësisht presionit shumë të madh që bën freshistët, opoistët etj. Për të mbajtur tek Ministria e Arsimit, studentët e kuptuan një ditë të caktuar që nuk kishim për të marrë asnjë përgjigje nga ministrja Nikolla. Çdo gjë e kishte kokën dhe çdo shkaktari i vetëm i të gjithave ishte Edi Rama. Pra, është Edi Rama, ai e mori dhe vetë përsipër. Hajde një dialogojmë me mënyrën më perverse, mesazhet më fyese, më denigruese për një kryeministër që mua dhe më vjen turp që t'i shoh ato mesazhe që ai postonte. Sipas kryeministrit janë të plotësueshme dhe ka dhënë parimisht. Atëherë nuk ka nevojë për negociat. Asnjë nga këto kërkesa, sikurse edhe ju mund të keni parë, zonja Vokshin nuk shtrohen për diskutim, nuk duhet të ulen në tryez të dialogojnë, të flasin, edhe pse parimisht thuhet okay për këto 8 kërkesa? Dhe si mund të realizohen kërkesat janë shumë të qarta. Duke nisur të drejtë për drejtë. Sepse tarifat nuk kanë nevojë të negociohet. Ato kanë kërkuar përgjysmimin e tarifave dhe mjafton kjo që në fundit ai mendon se e ka zgjidhur nëpërmjet paktit. Atë ul ai për ta diskutuar paktin, nuk ul për ta diskutuar, por ama ai ka propozuar një mënyrë për ta zgjidhur. Pse duhet të ulej me studentët apo kokëforcia e tij për të treguar që unë edhe studentët mos së fundi i munda, unë i shtypa dhe studentët, e shtypa dhe revoltën dhe protestën e tyre. Po studentët ishin më të mençur se kaq. Studentët kur nuk pranuan. Studentët e injoruan atë çka ai mendonte se e kishte, që ai atë idenë që ishte i veshur me rrobën e të plot fuqishmit, që në të gjitha fatet e çdo qytetari shqiptar ishin në dorën e tij. Donte Edi Rama dhe ti mund të merrje kurën në spitale. Donte Edi Rama dhe ti mund të marrësh bursën për fëmijën tënd. Do Edi Rama dhe ti mund të gjendet një vend pune. Do Edi Rama dhe ti mund të marrësh një bursë studimi. Po jo, nuk është kjo. Dhe studentët fare mirë e zhveshën nga kjo veshje e të qenit zoti apo i plot fuqishmi i fateve të shqiptarëve. Pra, i treguan, neve nuk negociojmë. Madje, mua më ka bërë përshtypje edhe njëri prej studentëve të Vlorës. Njëri prej studentëve për dialogut nga ana e qeverisë. Nuk ka negocim, nuk është kërkuar. Sepse nuk e besojnë. Ai nuk është i besueshëm. Ndaj dhe studentët nuk ulen. Njëri prej studentëve, unë kam mbetur nga shumë prej tyre,
ka mbetur e mahnitur në kuptimin e qartësisë së tyre edhe të formulimit qoftë edhe politik të kërkesave të tyre, pavarësisht se të gjitha ata pretendonin që të gjitha kërkesat nuk ishin politike, nuk kishin të bënin me politik, po ishin thjesht kërkesa ekonomike për sa edhe kërkesa direkte për sa i përket kushteve më të mira, tarifave më të ulta etj. Nuk është i besueshëm. Ka mashtruar që ditën e parë para se të vinte në pushtet. Të gjitha premtimet, neve e dim që nuk ka realizuar asnjërin prej tyre, ka mashtruar për gjitha. Atëherë pse duhen studentët të ulen në tavolinë për të dialoguar, kur ato nuk besojnë në kryeministër? Dhe ai dali nga Vlora dje i tha atje kryeministri mashtruesi i gjithë vendit. Madje në fjalinë e fundit ai tha që mua kam frikë që mund edhe të më pushkatoni mbas qëndrimit që unë mbajta, por ti je kryeministri mashtruesi i Shqipërisë. I tha, prindrit e mi kanë frikë, po unë nuk kam frikë prej teja. Pra, kjo është rrjedhoj e gjithçkaje, çdo politike antisociale, çdo politike antihumane që Edi Rama ka ndërmarrë në këto 5 vite. Nëse kemi varfërinë të rritur mbi 50%, nëse kemi me qindra mijëra fëmijë që nuk ushqehen dot me 3 vakte, nëse kemi një pampunësi të rritur për shkak të mungesës së oportuniteteve, për shkak të mungesës së investimeve, për shkak të mungesës së politikave, gjithçka rëndon në ekonomitë familjare, gjithçka rëndon pikërisht tek e ardhmja e fëmijëve, te ardhmja e të rinjve shqiptar. Çfarëdo që investohet sot në arsim, kjo është e ardhmja që parashikohet për shqiptarët nesër. Nëse nuk është prioritet, se s'ka qenë kur arsimi prioriteti e Edi Ramës, dhe unë kam bindjen time që është e qëllimshme kjo, nëse e ul me 28% buxhetin për arsimin nga 2013 në 2019, kjo është dëshpërim shumë i madh, sepse me 3% nuk mundesh të financosh ashtu siç duhet, as arsimin parauniversitar, as arsimin e lartë. Nëse nuk ke buxhet, ato auditore prap do mbeten ashtu dhe më shumë të rinj do ikin. Nëse kanë ikur 44.000 të rinj në 4 vitet e fundit dhe 23.000 prej tyre kanë shkuar që në 3 vitet e fundit kanë vajtur që të studiojnë në universitetet më të mira në Evropë, në botë. Kjo do thotë që neve po largojmë trurin, po largojmë talentet, po largojmë të shkëlqyer. Protestën e studentëve, mbështesni protestën e banorëve të UNAZ-ës re, mbështesni protestën e atyre që kërkojnë ulje të çmimit të naftës apo edhe vetë naftëtarve. Nga ana tjetër, vetë Partia Demokratike, a do të thras protesta apo val protestash? Që të thras qytetarët, të thras popullin? A ka një organizim lidhur me këtë? Apo një plan? Partia Demokratike, si pjesë e opozitës, mbështet çdo kauzë që është e drejtë. Të gjitha këto që juve përmendët janë kauza të drejta, duke filluar që nga studentët dhe kërkesat e tyre janë të drejta, legjitime, dhe kemi mbështetur të gjitha protestat në të gjitha rrethet. Ka qenë revolta popullore dhe për fat të mirë në të gjithë Shqipërinë ka pasur revolta, ka pasur protesta dhe kjo pse jo, edhe pas çmpirjes së shoqërisë dhe nga protesta e studentëve, por edhe eksponentë të Partisë Demokratike kanë protestuar bashkë me ta. Pra ne kemi mbështetur protestat, po kemi qenë edhe bashkë me to në një pjesë të tyre, jo në të gjitha, kanë qenë bashkë me Partia Demokratike ka protestuar bashkë me qytetarët për uljen e çmimit të energjisë elektrike, për uljen e taksave, për fermerët të cilët nuk kanë se si t'i tregtojnë prodhimet e tyre sepse qeveria nuk i krijon asnjë kusht për t'i ndihmuar dhe për t'i mbështetur. Dhe sigurisht në ditët që vinë, në javët që vinë, Partia Demokratike ka në plan për të tani që edhe Kuvendi kombëtar është zhvilluar, Partia Demokratike ka një ekip të ri profesionistësh të gjitha fushave dhe është një ekip për të përshëndetur, të cilit unë të doja me këtë rast dhe t'ju uroja sukses të gjithë secilit për tyre. Ka të rinj, entuziast, ka njerëz profesionistë të gjitha fushave dhe jam e bindur që secili prej tyre do sjellë një kontribut të çmuar të vyer sidomos në momente shumë kritike në të cilat ndodhet vendi dhe sigurisht që në ditët dhe në javët që në vijim do ketë edhe protesta tjera dhe shumë herë më të mëdha se këto që janë organizuar këto ditë.
Faleminderit zonja Vokshi. Faleminderit juve. Ne do të shkëputemi për publicitet tani.